nuk po dim fare vejmë të thonë ta, shko në bashkinë të madhe, vejmë në bashkinë të madhe, të thonë shko kërë vogla. Dhe ndërkohë ju... Nuk në kërë njëj fare në, fare, iq. Vinë qa punta nga Bezje Elbasanit dhe do gjithë ditën, edhe kërësavë se një. Po qa po bëhet ndërkohë me shpite vjetra të uajtë? Po to i që rinë kërmove, flenë në të atësakme. Shplenë qenë. Po, bashkjes, ju je bonus qëraja, apo jo? Kure, bonus të jetë, kure, përgjeni më shumë, kërgjeni më shkjet e ujo, po përgjumë në përgjumë edhe bonus qëran përgjumë më shumë. Po, sigurisht, se si janë ashtë qëratë. Drita, plus drita të ujë, 680 lekë djepe. Po. Që dhe bërë, ne përgjumënë që, ne përgjumënë që pia prapë. Me mërëtet. Dakor, të atëre... Kolegja jo, dimje dugni hektesë, s'u po gjamete, s'e një larkë, jo. Jo, më jo, s'e një larkë, tash i Andi në redaksia të i dëshënë në numër në zotërisë, dhe pa humbur ko, Andi Labuti do niset drejtë komendatës. Alo, shqit mirë, Allah. Dakord, e përshëndesim zotërinë, ndërkomi që të dashë, vazhdojmë pak me mesajë, ju përshëndes nga Shëba. O, Samir. Si do vej kjo halë me këte qeveri, kërë e fund korruptuar, për në vjen dhe moshe e pensionit, duham të këthejmë në vëndin tonë, halë i madhë.